pse nuk bëni vetë një forcë politike për të parë se sa mbështetje keni nga qytetarët ose për të provuar për të marrë mbështetjen e qytetarëve? Angazhimi im kryesor tani patjetër që është ndryshimi i sistemit zgjedhor. E mendoni krijimin e një partie politike? Momentin që do kemi sepse kemi një vit zgjedhor, patjetër që kjo mund të ndodhë, mund të shkojë drejt asaj rruge dhe do jetë. E shihni këtë si mundësi, pra e keni menduar? Do jetë votuesi që pastaj do më votojë apo jo? E keni menduar këtë si mundësi? Po patjetër që e kam menduar, nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe të mos e mendosh të gjithë, sepse është realiteti shqiptar që e kryon hapësirën sot, ka një vakum shumë të madhë. Dhe pyetja... Dhe duan një forcë të re, ose duan një shpresë të re se fort, janë lodhur me partitë politike. Kur e shihe politikën nga jashtë, nga shtetet bashkuara, sepse shqiptarët janë lodhur nga formatet politike të ndryshme. Kur e shihni, shumë kollaj të tuar shqiptarët janë lodhur, se këtë din gjithë puna si do ndryshoj. Kur e shihni politikën nga jashtë, nga shtetet bashkuara të Amerikës, dhe tani që jeni pjesë e saj, çfarë ndryshimi ka? Pyetja e fundit. E fundit, qytetarët shqiptarë duhet të kuptojnë këtë, që nëse ne nuk e ndryshojmë dot sistemin, mos krahaso Amerikën me Shqipërinë. Jo, janë dy realitete. Kur e shihje politikën shqiptare nga jashtë, nga larg, dhe tani që je vetë brenda saj. Po, përpara, edhe nuk e krahasoj dot. Si kam qenë atëherë dhe si jam sot. Po. Nuk e krahasoj dot. Patjetër që unë erdha me ato parimet, me ato idealizmat, me atë ndoshta naivitetin, por kur erdha këtu e kuptova që këto janë gjëra që unë do guxoj dhe uroj që dikem disa nga ato ideale që ka patur i mat dhe vazhdoj të guxoj për ato gjëra që unë vërtet i mendoj dhe shumë njerëz të tjerë besoj që do më bashkohen në këtë gjë dhe janë bashkuar, nuk po flas këtu vetëm si unë si individ. Dua të flas në tërësi sepse e di shumë mirë që e ndjen këtë gjë dhe dua ta çoj këtë gjë deri në fund. Prandaj, mos krahaso Amerikën apo si isha unë Amerikën dhe si të pyeta kur e shihe nga Amerika, pyeta gjë tjetër, se kuptohet kur e shihe politikën shqiptare nga Amerika nga jashtë, dukej më e thjeshtë se sa është tani kur je brenda saj? Unë kam punuar në një ambient, ju e dini, nuk kam nevojë këtu të flas se ku kam punuar, se kam punuar. Dhe e dija shumë mirë se çfarë do ndodhte këtu dhe sa toksike është politika shqiptare. Absolutisht nuk kisha asnjë dyshim. Edhe është një sfidë në vetvete, prandaj e mora përsipër. Mendoj që kam kapacitetin e dur, mendoj që kam formimin e dur, mendoj që kam një trashëgimi të dur dhe do vazhdoj të luftoj për këtë gjë sepse mendoj fort te ato gjëra që ka besuar i mat dhe dua ta çoja amanetin tim deri në fund dhe jo vetëm te ati, por shumë qytetarë shqiptar që e duan një Shqipëri që më në fund të ketë një demokraci funksionale.